Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategy GmbH në Lucern dhe jam pimsim online në matematik. Jemi na po duhet një shembull me spjegu për mutacionin pa përsëritje. Ne kem tri shkronja, shkronjat XYZ, XYZ, dhe më thonë tri shkronjat. Dhe këto tri shkronja dojmë me i rendit në çdo lloj mënyre, ha, domethënë i kemi këto n barazi 3, ha, domethënë tri shkronjat dhe po aq pozita, ha, kemi pozitën 1, pozitën 2 dhe pozitën e 3. Dhe fillojmë me renditin e parë, të cilën mundem këtu me nxjerr, ajo është XYZ, kjo është renditja e parë, apo permutacioni para per një. Permutacionin e dytë, të cilën mund të nxjerr këtu, është XZY, permutacioni tretë është, filloj me Y-nin, për shembull, e kemi këtu Y, pastaj kemi këtu XZ, YZX, Z, XY dhe Z, YX. Apo e shohim këtu, 1, 2, 3, 4, 5, 6 permutacione, apo 6 renditje të cilat mundem të nxjerr nga shkronjat X, Y dhe Z. Këtë rast mundem edhe me përdorë direkt formulën, heq pa shku me nxjerr, do me thonë këto përmes kësaj tabele, çdo renditje, po thjesht të marim numër në figurave 3 dhe nxjerrim 3 fakultet. 3 fakultet është 3 herë 2 herë 1, 3 herë 2 është 6, herë 1, apo thjesht 6. Na do të thonë po shohim se kur i kemi 3 shkronja mundemi të nxjerr 6 lloj permutacione. Na dikur duhet të nxjerr dhe çdo permutacion nga 4 shkronja. Apo 4 figura ose 4 shifra.